Zoti Basha, ju thoni që duhet ndalet gjuha e përçarjes dhe urrëties. A ka rën kushti juaj për bashkëpunim me federatën opozitare që nuk bashkëpunoni me non gratat, pra me zotin Berisha? Zotri, kushte mund të shpikni ju si media sa doni të bëni interpretime, është liria juaj. Jo, jo. Janë interpretimet tuaja. E para punës, një sekond. Kushtet tona janë të qarta. Ne qëndrimin ndaj institucioneve të drejtësisë e kemi të pakompromentueshëm, ne qëndrimin ndaj aleancave tona strategjike e kemi të pakompromentueshëm. Sikundër synimi ynë politik nuk është të merremi me të tjerë përveç qeverisë dhe kryeministrit. Kjo s'ka ndryshuar asnjëherë. Ne jemi sikur që kemi 3 vjet ngjarje. Ne jemi koherent. Janë të tjerë që çfarë kanë thënë dje nuk thonin sot. Janë të tjerë që çfarë kanë mbështyrë dje lëpin sot. Nuk jemi ne. Ne jemi koherent me gjithçka që kemi thënë. Lulzim Basha të rishet pas 2 vitesh nga betimi i tij që solli për çarjen e Partisë Demokratike dhe futi në krizë opozitën, duke marrë vendim personal për përjashtimin e Sali Berishës. Sot, për Lulzim Bashën, non grata e Sali Berishës, nuk është problem për bashkëpunim, pasi sipas tij qëllimi vetëm është largimi Edi Ramës. Gjatë konferences me gazetarët, Lulzim Basha deklaroi se i vetmi kusht për bashkëpunim është ndalimi i gjuhës së urrëties. Hapi parë, siç ua kam thënë para 2 javësh, është ndalja e çdo akti përçarje e gjuhës së linçimit, e gjuhës urrëties, sepse nuk ka asnjë justifikim dhe çdo kush e kupton që ky është një shërbim i pastër që i bëhet qeverisë dhe kryeministrit. Pastaj, në momentin që ndal, si më thënë, këtë avaz të vjetër të gjuhës, të shpifjeve, të linçimeve, atëherë krijohen dhe kushtet. Sot nuk ka kushte të tilla. I pyetur mbi protestën e 20 shkurtit, Basha konfirmoi se nuk mundi të shmang ndjekjen e saj në kohë reale, ndërsa shmangu komentet për kolegët e tij që ju bashkuan demokratëve në shesh, pasi sipas tij, kjo gjuhë i shërben propagandës së Edi Ramës.